Mirëmëngjesi, zotri Haqif, mirë se erdhët në studion. Mirë se gjeta, falënderit për ftesë. Është kënaqësishmë madhe që ju kem juve, do të prezantojmë patjetër një ditë dhe libra tuaj që tashmë disa janë duke u punuar, së shpejti besoj që do ta shohin dritën apo jo? Po, një libër në fakt, një monografi për Strindbergun, një hyrje në dramaturgjinë moderne, që është botuar nga shpia botuese Armagedoni. Unë besoj që shumë shpejt do të përfundoj edhe një libër tjetër për Anton Çehovin. Është gjithashtu një histori e dramës shekullit 20 që është përfunduar dhe presim për ta qenë shtyp dhe përfundimisht diku nga vera shpresoj ta botoj librin me rrëfime të luftës. Po më duket që gjatë kohës pandemisë keni punuar shumë. Në mënyrë që fakt keni punu nga shtëpia, keni shfrytzu kohën me shkrujt në mënyrë që me sjell gjitha ato libra që besoj për shumë vite e keni pas në mendje. Po, nuk është diçka që ka të bëjë vetëm me mua, me shumë kolegë kur dëgjohem, ata më thonë të njëjtën gjë. Nëse për diçka ja kemi pa ajrin pandemisë, atëherë jemi përkushtuar shumë të shi, se kohën duhet shkel disi, duhet kaluar disi. Dhe unë për vetën time kam punuar goxha, dhe më thonë një milion. Shumë mirë dhe do të kemi pastaj se çka me lexu dhe çka me mësu dhe gjeneratat e reja, ndoshta edhe ato më të vjetra, sepse shumë personazhe i kemi harru, besa i kemi lënë pakës në hije. Po, është vërtet, sepse universitet ku japëm mësim, Universitet Prishtinës, librat janë të tematizuar për nevojat studentëve dhe edhe ata ndonjëherë nuk mund të dalin jashtë plan programeve shkollore, një mundësi të mirë besoj jo vetëm mund, po dhe kolegët e mi ju ajapin atyre me punën e tyre. Tash unë jam futur në një fazë të pjekurisë, edhe moshore do thosha, edhe të përvojës ime profesionale dhe besoj se mund të jap një kontribut mirë, do në thonë, për breza që vinë. Kënaqësi dhe shumë mirë që ju kemi dhe të shohim, ta shohim pra dritën që po e marrin punimet dhe librat e juaj. Dhe po ashtu, tani më kemi një personazh, historinë e një personazh i kogja të rëndësishëm, veprimtar i drejtave të njeriut, të Kosovës, shqiptarëve të Kosovës, të drejtave politike, bëhet fjalë për Enver Hadrin dhe pikrisht në këtë ditë kur ne po e prezantojmë, po e promovojmë librin e ti, është një ditë ndoshta jo dhe aq e mirë, sepse në cilin vetë nuk po e di sakt, por 90-ën është vrarë, 25 shkurt. Në 25 shkurt, a i është vrarë në Belgjikë. Bruxelles, po. Bruxelles. Mirë, të regona ma te për Enver Hadrin. Në fakt, unë përpose e njihja dhe e kisha mikë, për ndo një 10 vjetë, a themi 99, unë jam marrë shumë me rastin e ti për ta zbardh fatin e ti, vrasjen e ti dhe gjërat e tjera. Kështu që e ndi vetën goxha kompetent për dhe ndo një mendim lidhur me çështjen, po çka se Behar Recepi dhe Rëshat Sahita i bashkë me Gani Azemin i miku tonë të ndjerë kanë qenë bashkëpunëtorët e ti më të ngushtë dhe ata gjithsesi dinë dhe kanë momente të tjera, por çështjen e zaurimit të vrasjes e Enverit unë mendoj që e kam trajtuar në kohra kur ishte goxha e vështirë, ishte jo e lehtë, ishte me rrezik pa tjetër, po, me rrezik pa tjetër dhe sot jam i lumtur që kam bërë këtë gjë, nuk e di pse se kam shkruar edhe unë një libër lidhur me Enverin, po sa qërështë njërën se si është vrarë, që ka ka bëaj, se Enveri ka qenë një tip jeshtë zakonisht interesant, ka qenë tip urban, ka qenë arkitekt. Artist? Po, poet i mirë. Poet shumë i mirë. Poet i mirë. Ka edhe publicistikën e ka trajtuar mirë, ka një libër studimor mbi kullat shqiptare, ta themi, nga këndvështrimi ti prej arkitekti, dhe une edhe dërshkrimet e poezive ti i kam, ndo njëherë viteve të 90-a e kam botuar ndo njënë për tyre,
dhe thjesht ndihem mirë që kam dhënë një kontribut për zbardhjen e figurës së tij, sado që në këto periudha shumë figura, madje edhe këto të përmasës Enver Hadrit, zvetnohen disi u bie pluhuri për mbi dhe të tjera. Mirë thonë Beharja dhe Reshati, Enver Hadrit gjithsesi ka qenë ambasadori I parë I Kosovës. Enver Hadrit është njeri I parë që është futë Parlamentin Evropian, që ka bashkë me Reshatin e Beharë dhe Ganiun e kanë gjerë një rezolutë Parlament Evropian për Kosovën, flasim vitin 89. Delegacioni parë I Parlamentit Evropian që ka ardhur nga Belgjika këtu, ka qenë I dërguar prej këtyre, do thotë Enverit, Reshatit, Beharës dhe Ganiut. Bile në një moment, më tregon të profesor Qosja, kur ka biseduar në hapsirat e hotelit Grand me ata deputet, eurodeputet, ju themi, njeni prej ty në thote, e përtheu letrën dhe mrapa shkruan të Enver Hadrit. Do më thonë, donëtët me jep të sinjalin se kush e kishte organizuar atë takim. Po. Dhe kjo ishte një metodë krejtësisht e re e depërtimit të vërtetës të shqiptarëve të Kosovës në çarçet politike dhe diplomatike evropiane. Dhe për këtë arsye, u mendoj që u nervozua te I masës Serbia dhe vendosi që ta vras. Reshati e thot dikun që është vrar me urdhër të Miloševićit, në fakt, edhe u mendoj ashtu, sepse figurat... Ashtu mendoni dhe ju, sepse keni bërë një analizë të kësaj vrasje. Po, sepse figurat e përmasës Reshatit, falni, Enverit, figurat që kanë pas aqë njohje me njerëz dhe gjërat e tjera, nuk vriten... Pa urdhër? Jo, pa urdhërat larta nuk ka qenë e mundshme që të vriten dhe... Ndryshimet që ka ndodhë në atë Jugoslavi, këta ka ndasht të qojnë një mesaj që gjithë njerëzit që do të bëjnë këtë përpjek, gjithë shqiptarë që do bëjnë punë që I ka bërë në veri, do të gjej I njëti I fatë. Mirë dhe ndë asë gjë nuk bëhet e ditur për vrasëset, ata nuk janë dënuar dhe vazhdojnë të endën të lirë në Beograd. Ka, në fakt, historia është gozja se... Në Belgjik janë dënuar në munges disa prej atyre që e kanë kryer vrasjen, që e kanë ekzekutuar Enverin, por Serbia është arsyetuar me faktin se ata kanë bërë krime edhe në Serbi, dhe ata duhet njëherë të shpaguajnë krimet që I kanë bërë në Serbi, kjo është një bluf, pasaj të ekstradohen të... Belgjik. Të Belgjik. Aty është një grupë gogjaj madhi njerëzve të cilët janë marë drejt për drejti me qështjen e vrasjes Enverit. Është interesant një fenomen, ka një fenomenologi këtu. Viteve të 80-ta sidomos, më pak më herët, Serbia I ka përdor mafiost për të kry punë të tyre të pista politike. Qëka do thotë kjo? Për shembul e merë një kriminell shumë të madhë, I jebë dhe tyrë për me kryu diska. Serbia më pas, kur ata kanë pas probleme, kanë ranë burg, ku do në Fransë, Gjermani, Belgjik, ta kanë shku I kanë nëzërë prej burgu dhe kanë pas një farë mardhënje. Ajo që unë e di është se ditën kur, një ditë para se është vrarë në veri, mund mos jetë shumë e sakë, për unë e kam këtë informacion, ajë është takuar me vrasë të ti, sepse dikush që ka prezentuar si Kroatë. Enveri ka punua me nacionalistet Kroatë në për Evropë, dhe janë taku në një hotel dhe kanë bisedua. Ishte ditë shtunë, në darkë, në një hotel shumë një ohur të Bruxellit. Të në esërmen, dikun nga ora 5, Enveri është njësë, Enveri ka jetua në rrugën Albania. Ndoshta është karakteristike rruga Albania nga fakti se në atë rrugë ka jetuar dikur edhe Fajkonica, kur e nxirte
gazetë në Albania. Dhe por qenë akoma më interesant, është shtëpia Enverit, ka qenë shtëpia ku ka jetuar Fajkonica. Enverit del prej shtëpis, diku nga ora 5, kishte materiale që ishin mbledhur, disa prej tyre i kisha qu dhe unë atje. Dhe rruga Albania përfundon tek një ullkryq i dy rrugve, Saint-Gilles dhe Saint-Bernard. Dhe aty është një semafor, këta janë afru nga pas, Enveri është shumë interesant edhe fakti të themi se makina në cilën ishte Enveri, që engiste Enveri, kishte tabela diplomatike. Ka qenë një gruaje cila kinsë është angazhuar edhe për çështjen e Kosovës. Këta me një makinë tjetër golfi kanë dalë në krah nga e majta dhe e kanë ekzekutuar në vend. Dhe me thëmë dha, në atë moment ka krijuar Hana Ebeli nga e gruaja që punante të NATO-ja, e cila bëni deklaratë skandaloze për media, thotë Enverin e kam vrarë shqiptarët, që ishte gënjesht të rekulluar dhe... Ajo ka qenë bashkëpunëtore me serbët në këtë rast, apo jo? Apo... Do një arsye duhet këtë pas, po që e thotë këtë gjë. Dhe pistat i largonë. Pastaj, normal, muaj të tërë dhe vitet të tëra, Serbia kishte punuar kunder Komitetit për mbrojtjen e drejtave të njerëzit në Kosovë me cilin në Bruxelles, edhe shqiptarët ishin të hutuar, nuk e dinin thjesht çfarë po ndodh, pse Enveri, kush është Enveri, se sërbët thashë kishin bërë propagandë të jashtëzakonshme kundër tij. Për fat, të nesërmen, ambasada e Shqipërisë në Bruxelles ka reaguar, ka artikuluar një qëndrim të Ministrisë së Jashtme, pastaj u bë varrimi që ishte madhështor, unë kam qenë në varrim, u bë varrimi që ishte madhështor, kishte shumë shqiptarë, kishin ardhë gjithandej. Edhe prej Kosovë, po shqiptarë prej Amerike, ishte sahari... Humbje shumë e madhe. U bë dio gardi. Kjo është e vërtet që humbja ishte e madhe. Unë, është një libër, interesant shumë, dhe u mënoj që është dashtë matit për këtë Shqipë, i një publicisti sërb, Vojslav Tufek Gjish, i cili fletë për mënyrën se si u dëbëja sërbe, i ka përdorur kriminelt për të bo pastrimet të ndryshme të kundështarve. Libri thirët kriminalitetit që e ka ndryshuar Sërbin, dhe fletë një pjesë të konsiderushme për mënyrën se si janë bërë përpjeket kundër shqiptarve. Një prej tyre për shembull fletë për mënyrën se si është bërë atentati mbi Gjavit Halitin një herë. Në fakt, flasin edhe për herën e dytë, kur kanë biseduar moti me Gjavitin, ai për herën e dytë as nuk e dinte që kishte... Provuar atentat. Po, herën e parë i kanë vënë një mjeç shpërthys në banesën e tij në Syri, por qëllimi ishte për ta trembur, hera parë nuk ka qenë qëllimi për ta likviduar. Herën e dytë u ka dështuar. Ky Tufek Gjiqi ishte gazetar i revistës Intervju të Beogradit. Vitin 95 e ka bërë një intervistë me mua. Unë nuk i dha mash. Pa tjetër, vetëm urdhënie. E ka bërë një intervistë me mua për atë intervju në Beogradit. Ishte me interes se ishte një revistë e cila bëthojt në 60.000 kopje, do me thonë shtrihej dhe lexohej goxha. Dhe në atë intervistë keni bërë pjesë pra... Jo, ishte komplet intervista për Enverin dhe mënyrën se si e ka vra. Ishte koha kur në Greqi arrestua një Darko Ashanin, që realisht është njëri, Ashanin ishte njëri i parë i cili nisi ti mbledh banditërit sërbë për të punu për nevojat shtetit. Edhe atyre ditve, normal, kur ranë burgaj Ashanin në Greqi, kishte shumë shkrime në për media, sërbe, kroate dhe të tjerët, plasin për vitin 95, dhe atje unë marrë vesh për një personaj shumë interesant që e ka emrin Bozha Spasic. Ky është pe atyune që është dënuar dhe nuk është ekstraduar në Belgjik. Bozha Spasic ka qenë shefi i
këtyre misioneve vrasës e jashtë ish Jugoslavis, këj ka koordinua, dhe ajë në një moment e thot tekstualisht, thot, po, ne kemi vra Enver Hadrit, e thot ajë spasiqe, thot, por nuk e ka vra kë Ashanini, dhe pyetjen që ma bën muaj të fekgjici është kjo, a e ka vra Ashanini këtë Enver Hadrit, i them, dhe gja, fund-fundit pashasaj që thot Bozha spasiqe nuk është me interesante, me interes të adime e ka vra, jo. Por Bozha spasiqe thot një gjë, një fakt shumë të vërtet, Serbia i ka vra kundështarët politikë dhe i ka vra shqiptarët që janë marrë me politikë jashtë. Është vra të dhe të nishin, është vra Vebi Ibrahimi në Bruxelles, është një histori jashtë zakonisht interesante e Vebiut. Është plagosë keqë dhe kam ngell me pasoja Rasim Zeneli, kur është asho. Pas tina i në vra Vlaznit Gërvala dhe Kadri Zeka. Dhe do thotë, pasaj është vra Enver Hadrit. Duhet jemi korrekt të themi. Ata nuk i kam vra vetëm shqiptarët, ata kam vra shumë kratë. Bile bëhet fjalë për 7-10 kratë që i kam vra në për botë, si kundërshtarë politikë. Unë e kam këtu emrin e njeriut për cilin besohet që e ka vra këtë Enver Hadrit, aja është një Veselin Vukovic, i cili është vra vitin 2019 në Malzi. Dhe është interesant... Dhe të është i vdekur tani më këtë. Po, pa i kjo është ekzekutori, që ata vrasës kanë qenë gjithë grupi që kanë qenë atje. Bile, këta të regojnë që atë ditë Enveri nuk ishte shpëtim, sepse këta janë pozicionua në disa punkte. Nga do që shkon të Enveri, do binte në një prej grupeve këtyre. Unë në vitin 90 ose 91 i kam përmen tre personaje. Andrija Lakonić, Darko Ashanin edhe Kristian Golubovici. Kristiani është gjallë në Beograd. Qëfar kanë bërë këta? Për qëfar janë përmendur? Unë dhe njerës që me cilë kisha të bëja unë, me ndonim që këta e kanë ekzekutuar. Është interesant një moment. Andrija Lakonici vritët në klubin Nana në Beograd. Prej këtina Veselin Vukoticit, ma pak se një mujë pasi që është ekzekutuar Enver Hadrit në Bruxelles. Bile njerëzit mendojnë që arsye për këtë vrasje të këti Andrija Lakonicit ka qenë pikrisht vrasja e Enverit. Nështë kam pas në Italë të ndajnë, për shumë se mund të kenë marrë dhe pare për këtë punë, po e di që mrena klubit kë... Dhe ata kam su vrasje dhe... E kanë vra. Në vitin 2019 është vra dhe Darko Ashanini, që do thotë kanë hi një farë pasrimi ndërmjet vetë shumë këta që kam bo. Kristian Golubovici jeton akoma në Beograd, është i bandit, ordiner. Një njëjtëm. Po, po, ajo është, ajo është. Po, kjo linjë, për që ne po flasim e udbës, janë ata që kanë rritë arkanin, gishkën dhe banditat e tjerë të Serbisë, të cilë tashmë janë të njohër për krimet e mëdhatë të cilat i kanë bërë luftën e Bosnës të Kosovës. Mirë, këtë rast Enver Hadrit ka ditë për rrezikun që është futur, sepse jo vetëm Enver Hadrit, por e gjithë familja e ti, a i rrëdhë nga një familje patriote shqiptare, ma dje babaj ti dhe doja ti. 25 janë arrestu dhe janë zhduk. Një fat të til, vese ata kanë qenë të arrestuar dhe të zhdukur, kurse në 90, pikrisht sot 31 vjetë është vrarë pra edhe aj. Ka ditë paka shumë që është futur në një rrezik të tjilë. Aty, se cili njeri që është marrë me këtë punë, e ka pritë më të keqen dhe mua ma thot një miku e Mustaf Gjemali, kër ishte në Levizjen Populore për Republikën e Kosovës në Zvicër, po vitin 90, unë nuk ruhem, sepse po e patën qëllimin ata të më vrasin, do të më vrasin. Njëtë më ka thënë dhe Gjafer Shatri, dhe unë jam i bindur. Ndoshta në këtë kohë, kur po ndodhni ndryshimet në gjithë Evropën, po binta e perdja hekur nërmjet lindjes dhe përëndimit, ndoshta atëherë ka qenë ma pak e pritur. Mirë po, sërbët e kanë vrejtë rrezikun që përfaqëson të Enver Hadrit, dhe ata kanë hyrë, e kanë vra, si shtash, për të heqë një kundërshtar, po dhe për të friksuar të tjere të cilët duhet të merë me vete. Enver Hadrit,
është interesant, unë thash ka qenë një tip urban dhe tek vonë ka nisë bashkëpunimin e ti me qeverinë e Shqipërisë. Se ata nuk e njihni, nuk e pranoni, sepse Enveri një pjesë madhe tjetës ti ka pas prirje gjatë ta politike, vitin 74 ta themi ka qenë në martesën e mbretit Leka Zogu në Madrid. Bile duke qenë kjo nipi i Suleiman Bey kryeziut, dhe duke qenë pas parasysh faktin se kryezit ishin miq shtëpis, se Cenobeo kishte motra me Zogut, Enveri si nipi tyre është trajtua në rangun e princerve në Bruxelles. Po në fund të 90-tave, kjo ka vuj kontakt me qeverinë e Shqipërisë, dhe kjo nështë ta ishte mirë, sepse momenti kur u vra Enveri ata reaguan pozitivisht në fakt për Enverin. Unë i kam takuar dhe dy polis të cilët policisë kriminale të Bruxellit, të cilët pas vrasjes së Enverit kanë ardhur në Beograd për ta hetuar rastin. Bile, ata më tregonin atëherë, mund të ketë qenë vitin 97, se kanë qenë shumë të rrezikuar dhe ka pas një tentim për t'i likviduar ata në Beograd në atë periudhë. Ndodhë një rast tepër interesant në Kroaci, është lidhët me vrasin e Stjepan Gjurekovicit, që ka qenë drejtori INA-s, ikë jashtë, dhe bashkohet me emigracionin Kroat. Pastaj atje janë dy shefat më i tutbës, Mustaç dhe Perković të Kroacis, të cilë të organizojnë likuidimin e ti. Kroacia këta i ekstradon Gjermani, me që vrasja kishtë ndodhur në Gjermani, dhe ata duheshin dënuar atje. Vajza Enverit e shfrytëzon këtë rast që ta ngrejë përsëri çështjen e Enverit, dhe normal, Udba ka qenë centralizumin, çdo hapsirë të Jugoslavisë ka pas një komandë, dhe aty dalin fakte të reja, pastaj për shkak të cilave dënohën, ta themi, Vukovici, Andrija Drashkovici dhe Bozha Spasi, që thash dënohën me dënim të përjashtëm. Një që dua ta them, nuk e ekziston një rast i vetëm, i këtyre vrasjeve, që është prolonguar në shqyrtim, dhe ka zgjatur sa ka zgjatur rasti i Enver Hadrit. Janë më shumë se 20 vjetë, 25 vjetë është trajtuar tek policitë të ndryshme, të unisë, jo në Beograd, edhe të ne nuk ishim në i mundësi, po po flasim në Gjermani, Belgjikë, ndo një shtetë tjetër të Evropës, edhe më në fund në një mënyrë, sa do që është e munguar gjithka, e drejta vjen në vend, sepse Enveri nuk mund të rinjallë të askush. Ishte me rëndësi që të konstatohej, që të dëshmohej që Serbia e ka vra Enver Hadrin. Po them, Enveri ishte një figur poliedrike, një figur tepër interesante me grupin e ti në Bruxelles, Rëshat Sahita, Imbar, Rëgjepin, Gani Azemin. Kam bërë një punë kapitale, do thosha unë, kam arritur atje ku nuk mund të arrinin të tjeret, Rëshati, Behari dhe Ganiu, Ganiu sot është i ndjerë, e kanë vazhduar mënyrë të denjë punën e Enverit. Enveri kishte një modestit e jashtëzakonshëm, unë e kam takuar vetëm 4 herë. Enveri, kur ka ikë vitin 72 ose 3, e ka qenë pjesë një grupi cili ka vepruar në Pej, ka vepruar në rrethinat e Prizrenit dhe ka vepruar në Magjarët të Shkupit. Ky është organizua prej Haqif Mulliqit, në fakt Mulliqit, një burë shumë i mirë i cili është aktivizua nga disa agent të Shqipërisë për të bërë organizatën e cila do të punonte në favor të Kosovë, dhe gjërat janë tepër interesante, dhe për këtë që i thash, u menoj që nuk është hera parë që Rëshati shkruan për Enverin, me Beharin e kanë edhe vëllimin e parë të ciklit idealistët, se këta dhe fakt ishin idealist, ku trajton fatin lidhjet
Enver Hadrit. Tyne, Enverit dhe tyne me njerës të ndryshëm. Në shtëpinë e rreshatit Bruxelles, ku kam qëndruar shumë gjatë, shumë. Tek dera dhomës time ka qenë një vitrinë, dhe fotografia kryesore që është bërë plakat, që është bërë afish, do me thonë, dhe që është përdorë shumë herë e para, është bërë pikrisht aty. Dhe unë sarë kam hidhë dhe kam dalë prej dhome, gjithmonë kam kalua nga vitrina ku ka ndodhë. Thjesht, ishte një humbje shumë e madhe vrasja në verë. Faleminderit shumë, zotëri Haqif, që solle gjitha këto informacione, gjitha këto të pathëna në studion e emisionit ton. Shumë fakte, shumë ilustrime, fotografi, shkrime, i keni edhe në këtë libër që autori janë Behare, Regjepi dhe Reshat Sahita. I besoj që tashmë mund të gjeni në librarit të ndryshme të kryeqytetit, jo vetëm të kryeqytetit në fakt, por gjithandej në Kosovë është Enver Hadri, ambasadori i par i Kosovës. Një histori që harrohet mund të përsëritet, kështu që pa tjetër duhet ta lexojmë dhe të informohemi edhe më mirë, edhe më shumë, për shumë atë fakte që nuk janë cekur dhe publikuar më parë. Ju faleminderit shumë. Faleminderit për juve që më dhatë mundësinë sot në 31 vjetorin e rënjes dëshmorë të Enver Hadrit. Të them diçka për te, në është në momente kam qenë pak emocionus, po këto gjëra janë të kuptueshme, sepse kemi të bëjmë me diken që kam njohur mirë, ja kam njohur shpirtin, në cilin dhe kam punuar, dhe për cilin të cilit unë jam mirë njohës krejt jetën për punën që ka bërë ai për vendin tonë dhe për shqiptarën për gjithësi. Është nderi dhe kënaqësi që edhe unë po ata juve sot në studio pikrisht të bisedojmë për Enver Hadrin, një mik i tij, një njerëz që e ka njoftur shumë mirë, madje që edhe në periudha të ndryshme kohore keni rrezikuar edhe jetën e juaj kur keni shkruar për të në vitet e 90. Moshë rinore. Moshë rinore. Ju faleminderit shumë edhe një herë. Unë ndërkohë po kalojmë pjesën tjetër të